Vrasja e 13 vjeçares shqiptare në Itali dënohet me 17 vite burg ish i dashur i saj. Një 16 vjeçar në Itali është dënuar ditën e sotme me 17 vite burg për vdekjen e 13 vjeçares Aurora Tila, e cila ra nga balkoni i banesës së saj nga kati 7. Ngjarje kjo e ndodhur në 25 tetor 2024 në Piacenza. Sipas ANSA, seanca gjyqësore u zhvillua në gjykatën e të miturve në Bologna, ku gjyqtari vendosi për dënimin me 17 vite heqje lirie, pasi prokurori i çështjes kishte kërkuar 20 vite dhe 8 muaj burg. Prindërit e Aurorës janë shprehur se drejtësia është vendosur në vend, por do t'ishte më mirë sipas tyre që 16 vjeçari të dënohej me 20 vite burg dhe jo me 17. Jam kënaqur me denoncimin prej 17 vitesh burg, edhe pse 20 do t'ishin më mirë. Të paktën drejtësia është vënë në vend. Gjithmonë kam besuar tek drejtësia, e kam thënë këtë që nga fillimi, është shprehu nëna e 13 vjeçares së ndjer. Viktima dhe 16 vjeçari kanë qenë të lidhur dhe sipas raportimeve të mëparshme, ka qenë vajza ajo që i ka dhënë fund marrëdhënies për shkak edhe të problemeve që kanë pasur. Familjarët e viktimës kanë shprehur se ajo nuk ishte shfaqur asnjë shenjë depresioni, por e ëma e 13 vjeçares kishte kryer disa ditë para ngjarjes tragjike një denoncim për adoleshentin, pasi e shqetësonte të miturën. Sa ka që 16 vjeçari ka mohuar të ketë lidhje me ngjarjen, duke u shprehur se vajza është hedhur vet nga balkoni. Ka qenë ai i cili ka kërkuar ndihmë tek fëmijët në momentin e parë dhe kishte telefonuar policin. Por dëshmit treguan të kundërtën. Një dëshmitar zbuloi se ishte i pandeuri ai që e bëri Aurorën të rëzohej, ndërsa ajo e kapur pas kangjellave dhe pas belit i tha: "Të dua, nuk mund të ma bësh këtë."